përdhe si qytetar, po flasë jo si shef stacioni, përdhe si qytetar, po shihet se sa kushte shpërnohet, edhe këtu ka erënat ndryshme, ka pluhër, ka erëna, se hapsire e madhe, ato janë të hapëna këto fështirën, këto rështire që i përgjabitë në qitë të ato sene, e në pluhën, thjesht, sa është e lagën, e bërmosën, ajo, e thvijë, pluhën e të repicën, me gjithë pluhën, si u rrujë qëtë lëq, po, qytetarët nuk kanë në ashtazire tjetër edhe hanë që aty, në përveti nuk hasu, e fshat qka është. Juve që punoni këtu nuk kanë? Pjesa dërmuse ju. Asë një sen për të një s'ka ndryshu. E me njëjtin avaz, ty mosën qytetarë, ty mosën autobusat, shkon dhej, dhej ferizaj me tina që bapare. Kur ka qenë herë fundi që kartë inspekcionit? Vitin e kalumë. Dhe prej atëherë nuk ka? Prej atëherë si kur pas një herë, se s'ka ndryshu kur gjë, që kur t'vinë ata, ata du me ndryshu diçka. Po të nuk ndryshon kur gjë. Ta përnarët, ti kam në kontratë, qëfar pika që jam në kontratë? Ata kanë kontratën, nga ka në kam në shira, dhe duk me i përmbajt, neve nuk na interesën se si neve kompetent për atë gjona, neve kemi kërtu që do t'ja ndërpresim kontratat, po apet nuk kanë dikur që kanë gjithë lidhe, sigur dikur që i manë dikur që dhe do të të shku me ata vazin e vjetër e sa dhe adite, me njëtën punë, njëtën dhe punëtari e kryinë, përnojnë që thjesht në fush, është dynerin, mundi me pa dynerin, dynerin në pluhën, thjesht në pluhën aty. Ju më tha që më herët, pra një viti ka kaluar stacioni në kompetenca të komunës, deri më tani, çfarë ndërhyrje ka bërë komuna, nëse ka ndërhyrje? Komuna nuk ka ndërhyrje, la vështë i më vartë kompetencat për jakë të mërësi në kuvendi komunal, ata kanë shpallë një konkurs për bordin, e kanë formuar bordin e drejtarëve, pritet edhe drejtorin, tash me emnu edhe drejtorin kryesor.